Me sa duket vrasja për një vend parkimi nuk ndodh vetëm në Shqipërinë tonë. Një 39 vjeçar shqiptar është varë këtë të premte në Piret të Greqisë. Ai u qullua me pushë nga një 68 vjeçar grek. Sipas asaj që shkruaj mediat greke, shqiptari është babai tre fëmijëve dhe punonte në një parking aty, ku dhe ndodhi ngjarja tragjike. Mbarova punë me ty, mësohet se bërtiti autori, pasi e qelloi dhe vrau shqiptarin. Autori mësohet se vua nga probleme të shëndetit mendor, përpara se ta qellonte për vdekje, palët patën edhe një zëng. Shkak dyshoj se u bë fakti se autori kërkonte një vend të mirë për parking. Pas sherrit, autori shkoi lart në apartamentin e tij, mori pushkën dhe u kthye te parkingu, duke e qelluar 39 vjeçarin shqiptar me gjakthotësi. E vrau për një vend parkimi, tha një dëshmitar. 68 vjeçari është arrestuar nga policia greke, ndërsa hetimet për ngjarjen e rënd vijojnë.